Si që është ministria në fjalë, shkojmë bashkë me të mirën dhe të keqen e tyre, sepse pa një mjedis të pastër mund të kemi turizëm cilësor. E aq më pak ekoturizëm që sot është edhe aseti më i madh për zhvillimin e turizmit shqiptar, së bashku me atë pregdetar ku praktikisht është dyndja më e madhe apo le të themi pika më e frekuentuar nga turistët, qoftë turistët vendas, qoftë ata tuaj. Zonat bregdetare me një gjatësi 420 km janë nga, le themi, më produktivet përsa i përket larmisë habitateve, shërbimeve, ekosistemeve, prodhimit, biznesit dhe shërbimit dhe zhvillimit urban. Por është njëkohësisht dhe një zonë me shumë paradoksa, me mbi popullim intensiv në një njësi të shkurtër kohe, me një presion të madh për zhvillim, presion të madh ndotje, me konflikte për përdorimin e tokës, asgjë re në këto që po them, por kjo kërkon sigurisht një përgjigje shumë të organizuar mirë, ose më saktë një goditje. Edhe është në fakt kjo mazhorancë ka hedhur themelet e një vëmendje të dedikuar institucionale për vijën e Bregdetit 8 vite më parë, duke krijuar një agjenci të përkushtuar për këtë, por edhe jemi ende në mungesë përgjigje të asaj të përkufizimit të saktë të hapësirës që përfshihet në vijën bregdetare, edhe që praktikisht sot mbulohet nga 11 bashki. Ka një sër ligjesh dhe aktesh në ligjore, të paktën 16 në listimin tim, por nuk i gjejmë ende një kornizë rregullatore të posaçme për Bregdetin. Prandaj një draft ligj është në proces dhe do të jetë prioriteti i këtij mandati me objektiva shumë të qarta. Në radhë parë garantimin e zhvillimit qëndrueshëm të zonës bregdetare, si dhe sigurimin e mbrojtjes dhe zhvillimit racional, përcaktimi për herë të parë të kufive të Bregdetit dhe të brezit të zhvillimeve të qëndrueshme, dhënje në një statusi të veçantë juridik të zonës bregdetare, përcaktimin e Bregut Detit si pronë patjetër stuhshme, ndalimin e ndërtimeve në Bregun e Detit si dhe disiplinimin e ndërtimeve në brezin e zhvillimeve të kontrolluara në harmoni me Bregun e Detit. Në vim pjesë e programit tonë, është edhe reformimi i strukturave ekzistuese. E kam fjalën konkretisht për strukturat ekzistuese të menaxhimit Bregdetit, për ta zgjidhur një herë e mirë këtë mjegullnaj që vjen ca nga padia, ca nga mungesa e përvojës, po ca dhe nga keq menaxhimet e trashëguara në dekada. Kjo do të synoj që problematikat e shfaqura sa i takon elementëve të sigurisë dhe të pastërtisë të adresohen më mirë, pasi njësitë e qeverisjes vendore përballen jo rrallë me mungesë kapacitete financiare dhe njerëzore, duke mos përmbushur kështu qëllimin për menaxhimin efikas të Bregdetit. Ishte padyshim një nisme lavdërueshme dhe domosdoshme krijimi përsipari këtyre strukturave 8 vjet më parë, sepse trashëguam një situatë skandaloze dhe në këto 8 vjet hopi cilësor është i dukshëm, me uljet e ngritjet e veta, por për shkak se tashmë 8 vjet më pas, vërejt domosdoshmëria e shkuarjes përpara dhe ngritjes për një menaxhim, ngritjes së cilësisë për një menaxhim të qëndrueshëm zonës Bregdetit, të orientuar drejt turizmit, si burim i rëndësishëm zhvillimit dhe ekonomisë për vendin, ky ristrukturim është në rendin e ditës, është numrat e parë. Vija Bregdetare është atraksion më i madh turistik dhe prandaj do të ketë një vëmendje të posaçme që përfshin bashkëpunimin shumë të ngusht me bashkit respektive, ndarit të teritorit në rajone monitorimi, kriimin në njësis suplementare për sezonin e verës pran strukturës që do të reformohet, dhe sidomos planifikimin e stacioneve të plazhit që në të dy muajt e partë të vitit. Do tjetë detyre Ministrisë Mjedisë dhe Turizmit koordinoj me bashkit mirëmbajtjen, pastrimin dhe ofrimin e shërbimeve, si kurse do të koordinoj me ministrit e tjera dhe agjencit në teritor këto shërbime, që nga kujdesi shëndetësor, rendi publik, administrimi mbetjeve, informacioni turistik. Është pak por e sigurt puna për organizimin e sezonit të ardhshëm turistik Bregdet ka filluar. Faleminderit.